Do të shtuam prej orës 08 të mëngjesit ka nisur votimi anëtarëve të Partisë Demokratike edhe në qytetin e Pogradecit si në të gjithë vendin për të zgjedhur kryetarin e ri mes Lulzim Bashës dhe Eduard Selamit. Në lista në të gjithë rrethin e Pogradecit janë 1365 anëtarë me të drejtë vote. Deri në orën 17 të pasdites, gati 1 orë 30 minuta para mbylljes së procesit të votimit, u raportua se në Pogradec kishin votuar rreth 700 anëtarë, rrethën me përqindje diku tek 52%, një numër i cili nuk pritet të ketë ndryshuar shumë me mbylljen e procesit. Procesi i votimit u zhvillua në ambientin e kinemasë së Pogradecit, ndërsa sipas të dhënave nuk ka pasur incidente gjatë procesit të votimit, me përjashtim të disa rasteve kur disa prej anëtarëve nuk e kanë gjetur emrin në lista, por nëpërmjet një udhëzimi ata kanë votuar me kartë identiteti dhe tesër partie. Në total, në të gjithë Shqipërinë, sipas të dhënave janë 103.000 anëtarë dhe sipas Komisionit të Operacioneve Elektorale të PD-s, procesi zgjedhor është të zhvilluar normalisht në 68 degët e Partisë Demokratike. Pas mbylljes së procesit të votimit, edhe kutitë e Pogradecit, ashtu si ato të gjithë Shqipërisë, do të dërgohen drejt selisë qendrore të Partisë Demokratike për të kryer numërimin. Sipas burimeve zyrtare nga Selia Blu, numërimi pritet të nisë afër mesnatës së shtunës të 22 korrikut.